Përshëndetje fëmi, jemi përsëri këtu me lëndën e gjuhës shqipe për klasën e 2. Temat që do të trajtojmë sot janë një tigër i vogël, përshkruajmë kafshët shtëpiake. Pa mendoni pak, duhet të parashikojmë nga titulli. Titulli është një tigër i vogël. Mendoni se për çfarë do të bëj fjalë teksti në vazhdim. U menduat? Jam i sigurt që po mendoni një tigër diku aty në xhungël të vogël që mund të ketë humbur prindrit, a? Kështu. Ta shohim fëmi. U surprizuat? Apo u zhgënjyet pak? Edhe mësuesja kështu bëri kur e lexoi pjesën për herë të parë. Pra, po e shihni që nuk bëhet fjalë për një tigër. Ç'lidhje ka? Ta zbulojmë së bashku. Mësuesja do të lexoj me kujdes tekstin. Një tigër i vogël, titulli. Macja është kafshë shtëpiake. Ajo është kushëri me luanin, tigrin dhe panterën. Sytë e macës mund të shohin kur ka fare pak dritë, edhe kur është e rësirë. Nuhatjen e ka disa herë më të madhe se sa njeriu. Mustaqet e saj shumë të ndjeshme e paralajmërojnë për pengesat e ndryshme. Macja i dëgjon tingujt më mirë se njeriu. Veshët e saj mund të lëvizin në drejtime të ndryshme. Ajo mund të ndjejë zhurmën e hapave të zotërve shumë më përpara se t'i shoh ata. Macja është kafshë lozonjare dhe përkëdhelet shumë kur luan me fëmijët dhe të rriturit. Ajo është një ndër kafshët më të afërta me njeriun. Si që shikoni fëmijë, teksti bën fjalë për një mace. Po ç'lidhje ka me tigrin? Ju e shikoni në fillim fëmijë, fjalën kushëri, edhe mund t'ju vi për të qeshur, a mund të ketë macja kushëri tigrin luanin? Të dashur nxënës, ju keni familje tuaja, ashtu si ju keni familje tuaja, edhe kafshët kanë familje të mëdha, kanë grupime të mëdha. Te këto grupime futen kafshët cilat kanë ngjashmëri me njëra tjetrën, kështu ka ndodhur edhe me këtë grup. Ky është një grup i madh i kafshëve, tek të cilat përfshihet edhe luani, edhe tigri, edhe leopardi, edhe macja, edhe pantera fëmijë. Mësuesja e ka bërë me blu fjalën pantera, sepse ndoshta e keni fjalë të re, është një kafshë e ngjashme me këto, ngjan dhe me leopardin, e verdh me një ollat zeza. Panter mund të ketë dhe panter të zezë, mund të ketë edhe panter të bardhë. Ky tekst të dashur nxënës, si mendoni ju? Është fabull? Ja, nuk besoj, jeni me mua. Nuk është as tregim. As përrall. Vjersh jo, atëherë çfarë është ky tekst? Ky është një tekst i një lloji të veçantë që në gjuhën e të rriturve quhet tekst jo letrar, por ne nuk është se po ngatrohemi shumë me këta të rriturit fëmijë. Këtë lloj tekstesh ne na tregojnë për kafsh, bimb, dukuri në mënyrë të saktë, themi ne shkencore. Ju mund t'i gjeni këto te enciklopeditë, që unë jam e sigurt shumë prej jush i lexojnë dhe kënaqen me to. Në rastin ton, pra, ne na ka përshkruar macen, cilat janë disa pika të rëndësishme, ku duhet të mbështetemi ne, për të kuptuar përmbajtjen e kësaj pjese. Macja është kafshë shtëpiake, është shumë e rëndësishme. Janë disa pjesë të macës që kanë lidhje me shqisat e saj. Ju në dituri fëmijë e mbani mend që keni mësuar shqisat. Syt. Pra, shqisa e të parit është shumë e mpret tek macet. Nuhatjen, shqisa e të nuhaturit, macja e ka shumë herë më të mirë se njeriu.
dhe mustaqet e saj paralajmërojnë për pengesa pra janë të ndjeshme. Kemi veshët, pra shqisën e të dëgjuarit. Edhe këtë macja e ka shumë të mpret se sa njeriu. Çfarë ka tjetër të rëndësishme, fëmi? Macet janë kafshë lozonjare, të gjithë kënaqen me to. Pra vetë macet, por dhe të rriturit kënaqen gjithashtu me to. Besoj se e kuptua tekstin dhe për ta provuar këtë gjë, unë do të punoj disa ushtrime. A e keni kuptuar tekstin? Së bashku do t'u japim përgjigje. Më pëlqen shumë të bashkë punojmë kështu, fëmi. Çfarë është macja? Po, e thatë, macja është kafshë shtëpiake. Me kë ngjan ajo? Ajo ngjan me tigrin, luanin, leopardin, panteron, pra si të doni ju. Ç'të veçantë kanë veshët e saj. Kujdes, fëmi. Po, veshët e saj mund të lëvizin në drejtime të ndryshme, madje mund të jap dhe një kuriozitet mësuesja këtu. Macja shpesh mund të shikoj përpara dhe njëri vesh mund të kaloj djathtas, tjetri majtas ose mbrapa kokës, në drejtim të zhurmës ose në varësi të gjendjes së saj emocionale. E ka shumë të veçantë macja këtë. Cilat shqisa i ka më të zhvilluara se njeriu? Ne i përmendëm, do t'i përsërisim prap. Pra, shqisën e të parit, e të dëgjuarit dhe të nuhaturit. Jam e sigurt që i keni punuar bashkë me mua. Kërkesa, fëmi? Shënoni po ose jo. E di që nuk keni si ta shënoni, do mundoheni, do ta thoni me gojë. Macja nuk mund të shohë në errësirë. Kujdes, të ndihmoj pak mësuesja. Është fjala nuk, mos u ngatroni. Po, pra, macja mund të shohë, atëherë kjo do të thotë jo. Mustaqet e ndihmojnë për ndonjë rrezik. Po, sigurisht. Po. Ajo i do shumë njerëzit. E sakt nga ju këtë e sigurt. Po, macja është një tigër i vogël. Në këtë moment jam e sigurt që po debatoni ose po nxitoni, ndoshta aty në familje dikush thot po, dikush jo. Fëmi, nëse mësuesja do kishte shkruar macja është si një tigër i vogël, do isha dakord po, por macja në të vërtet nuk mund të jetë tigër i vogël. Pra, përgjigja është jo. Erdhëm tek detyra e shtëpisë, ju lutem mos u mërzisni me detyrën e shtëpisë. Janë detyra interesante, madje këtu keni dhe një variant, pra mund të zgjidhni. Për fëmijët të cilët nuk kanë mace, sidomos për ata fëmijë që u luten për ditë prindërve, ju lutem më blini një mace, Por kujdes, të blesh një mace nuk do të thotë vetëm të kënaqesh, se ka dhe detyrime, ka përkujdesje macja. Pra, për ata fëmijë mund të zgjedhin detyrën, a do të pëlqente të kishe një mace në shtëpi dhe pse? Duhet të argumentoni me disa përgjigje. Dhe për fëmijët të cilët e kanë një mace në shtëpi, shkruaj se si kujdesesh ti për macen tënde. Besoj se u pëlqeu detyra, fëmijë. Do të kalojmë tek tema tjetër. Shihni figurat dhe mendoni se për çfarë do të flasim. Kemi një vajzë po ushqen qenin. Kemi një djalë që përkëdhelet me macen. U shkon në mendje, po sigurisht se jeni fëmijë shumë të shkatë dhe të zgjuar. Kafshët shtëpiake. Sa po dëgjoni këtë fjalë, fëmijë? Çfarë fjalësh të tjera u vinë në mendje? Po i thoni tani nga shtëpia. Po, do bashkoheni me mua, ti lexojmë së bashku edhe këto që kam shkruar unë? Duan ushqim, po sigurisht. I mbajnë njerëzit në shtëpi. Duan shërbim veterinar. E dini ju fëmijë, doktori i kafshëve quhet
veteriner, duan atë shërbim pa tjetër. Të japin kënaqësi. Kënaqësia është e ndërsjellë si për njerëzit dhe për kafshët. Janë të dobishme, pa tjetër. Janë të buta, prandaj mbajmë në shtëpi. Shikoni me kujdes, keni dëshirë të shikoni qeni në figurë? Po, e pat besoj. Këtu është përshkrimi i një qeni. Pra, ne do të mësojmë të përshkruajmë kafshët shtëpiake. Përshkrimi i kafshëve shtëpiake fëmijë është i ngjashëm, pra ka pika të ngjashme edhe me përshkrimet e personazheve ose përshkrimet e shokëve, shoqeve të vetes ose të prindërve, pra disa pika janë të ngjashme. Cilat janë këto? Po të shikoni me kujdes në anën e majtë, mësuesja e ka bërë me ngjyra të ndryshme ato pikat në të cilat ju do mbështeteni për të bërë një përshkrim. Në fillim, do të tregoni emrin e kafshës, sepse kafshët kur ne i marrim në shtëpi u vendosim dhe një emër. Pra emri, qeni im quhet Bobi. Kujdes fëmijë me shkronjë të madhe emri i qenit. Për çfarë do të flasim pastaj? Për pamjen e jashtme. Ai ka trup mesatar, qimet i ka të gjata, në ngjyrë të bardhë me njolla kafe. Pra, diku këtu, ka hund të vogël të zezë, veshët i varen anash kokës. Do të përshkruajmë vendi ku jeton. Ai jeton në shtëpinë tonë. Ka një vend të veçantë për të fjetur. Kalojmë tek ushqimi, fëmijë. Bobi ha ushqime të gatshme, të përgatitura, posaçërisht për të. Dhe në fund, sjellja. Nuk do të qeshni me fjalën sjellje, sepse sjellja është dhe për kafshët, jo vetëm për njerëzit. Këtu mund të shkruani karakteristika të veçanta që kanë kafshët shtëpiake. Ai është shumë miqësor me njerëzit. Me fëmijët luan shpesh edhe kur nuk i njeh. Pra, përshkrimi fëmijë të dashur, kjo me ngjyrë të zezë, pra është përshkrimi i kafshës shtëpiake në rastin tonë i qenit. Kur ju ta bëni përshkrimin në fletore, nuk do të shkruani këto pikat, ku mbështeteni. Këto do t'i keni në mendje. Dua t'jap dhe një porosi të vogël, se fëmijët e bëjnë shpesh këtë gabim kur përshkruajnë qenin e fillojnë fjalin, çdo fjali me fjalën qeni. Mundoni të dashur nxënës që sa më pak t'i përsërisin fjalët, aq më i bukur është ligjërimi, aq më i bukur është shkrimi. Pra, diku shkruajmë qeni, diku ai, diku e fillojmë fjalin pato, diku Bobi. E keni parasysh. Tani do të përshkruajmë së bashku macen. Tua tregoj pak mësuesja, unë kam zgjedhur këtë mace këtu në 2 pozicione. Shikoni këtu, ju duket pak lupse këtu dhe gjumashe. Ta shohim dhe të më ndihmoni dhe ju për ta përshkruar. E pat macen? Atëherë, përsëri ka shkruar në anën e majtë mësuesja, përsëri që të ndihmoj juve. Ju nuk do t'i shkruani në fletore, vetëm do t'i keni parasysh pikat ku do mbështeteni. Atëherë, këtë plotësim do t'a bëjmë së bashku, fëmijë. Unë kam mendimet e mia, ju keni mendimet tuaja. Do t'i pasurojmë së bashku. Fillojmë me emrin. Macja ime quhet Pisika po e vonë. Kujdes me po të madhe. Ju, përsëri me të madhe. Pamja jashtme. Ajo ka ngjyrë portokalli ka kjo macja këtu, me vija të errëta. Ajo ka hundë, ju, të vogël, po e vonë, në ngjyrë rozë. Macet e kanë gjithmonë hundën rozë, fëmijë. Vendi ku jeton. Ajo ri, mund ta bëni në shtëpi, në balkon, në dhomën e saj, në obor. Dhe fle tek vendi i saj, tek koshi, tek kanistra, ju mund ta plotësoni sipas dëshirës. Ushqimi. Macja ha ushqime të gatshme, tjetër, po, ushqime që i gatuani ju,
por i pëlqen shumë edhe qumështi, peshku, sjellja fëmi. Këtu jeni të lirë të shtoni gjëra çfarë të doni. Ajo luan me mua, me të gjithë, me fëmijët. Gjatë ditës, këtu jeni pak të kushtëzuar, sepse kemi shumë gjumë, atëherë gjatë ditës, fle shumë gjumë, e dini që macet janë pak gjumashe fëmi. Erdhëm përsëri te detyra e shtëpisë. Është shumë e bukur fëmija, shumë interesante detyra. Shikojni kafshët këtu. Përshkruaj dhe vizato kafshën tënde të preferuar. Kujdes të dashur nxënës, përshkrimin do ta bëni sipas pikave që tha mësuesja, por pa i shënuar ato pika. Dhe unë ju këshilloj të vizatoni. Edhe nëse mërziteni se nuk e vizatoni mirë kafshën, rëndësi ka që ju kënaqeni me atë vizatim. Kujdes për shkrimin sakt dhe qartë. Ju falenderoj të gjithë që më dëgjuat. Nga unë, Anila Londo, miru takofshim herës tjetër.